se raboti za kompletno mestenje, koje što apsolutno verujem... Bëhet fjalë për një montim të plot për të cilin besoj absolutisht se publiku ti është i njohur. Askund në bot nuk ka rysh fet pa pranim ose dhënje të parave. Sigurisht ne i dorëzuam pa ditë penale edhe kundër njeriu që tentoi ta montoj rushfetin. Në bashkëpunim me prokurorin, jam djekur fizikisht dhe më është përgjuar telefoni, jashtë çdo rregull dhe procedure ligjore. Asesi nuk mund të arrim deri te urdhrat, që me të drejtë na takon, si palë mbrojtëse të na dorëzohen. Nikako ne možeme da dojdeme do naredbite, koje što...